Koronavirusi na gaqa gaptinën. Më po shtrem gjithë botar, vla. Amerika, Spanja, Italia. Si ka mundësi veç në shqiptarët se rrujmë në herë? Ah, si ka mundësi, vla. E, bile, bile, i shesim por dhe na ty na ne. Ne na gara grip derri e grip ulles gëna qa kaptinë. Dhe na bëgaj gjone koronavirusi. Nes gëna lënë grip të kopshit zoologjik pa e morë.